Të ndalim tek një pikë që është shumë e rëndësishme. Opozita nuk do të ketë kthim bask, ashtu është shprehur për orën e intervistës profesori Ilir Kaduku, një nga themeluesit e Partisë Demokratike. Sipas tij, kjo është protesta më e madhe pas vitit 1991, pasi që nga ajo kohë nuk ka ndryshuar gjë. Protest e përmasave të mëdha, është një protest e shumë përmasore, është një protest që nuk është vetëm Partia Demokratike, pavarësisht se është iniciuese. Por është një protest e blokut opozitar. Mendimi im është që ndjej vetin shumë të lumtur, pra ndjej vetin shumë të lumtur në këtë pjesëmarrje popullore, sepse jam i bindur që diçka do arrihet. Kaduku tha se qeveria teknike është shumë e rëndësishme në këtë moment e në mënyrë që të jetë ajo që të përgatisë zgjedhjet. Një qeveri e cila ka një si thon një kompleksitetin e të gjithë ideve, të gjithë, do të thonë e qeveri ekspertësh. Pra që të përgatisin zgjedhjet. Pra qeveri të përbëhet nga konstitucionalistë, nga njerëz që njohin fushën e legjislacionit, nga pra tjetër një qeveri që pak a shumë tjetër shputur nga kjo qeveri që është sot. Jo përmendë disa faktorë atje, janë shumë faktorë, do të thonë duke filluar nga aty ku më rref më pulsi tek ekonomia, pa nuk ka shtë nevoja me thanë se në qarë grope financiare në odhemi, të duen ditë e net me spjegu në kanabizimin e jetës vendit, në kanabizimin e jetës vendit, dikur kanë thanë për shumë bujësia që është i gjithë poblës, sot është kanabisi që është i gjithë poblës. Ishte mëluesi i PD-së, thotë se aktualisht qeveria dhe institucionet janë jashtë kontrolit, ndërsa protesta popullore do të arrijë qëllimit.